kohët e fundit e kemi një gjendje më stabile, më të qetë sa i përket pandemisë me COVID-19 në Kosovë. Në fakt që nga 1 janari tashmë gati përmbushën 2 muaj që kemi situatë më qetë, për faktin se kemi numër më të vogël të rasteve të reja të infektuara dhe kjo për cilët pasta edhe me numër më të vogël të pacientve që kemi të shtrinë për klinikat të QKUK-s dhe spitalet e përgjithshme. Në fakt ne gjatë muajit nëntor-dhjetor kishim numrin më të madh të rasteve, kur kishim arritur deri në 1010 pacienti kemi të shtrirë për klinika, ndërkohë që aktualisht numri të shtrirëve këta 2 muajt e fundit sillet rreth 500 pacientë. Nga raporti që sapo mora nga klinikat dhe spitalet e përgjithshme, kemi 521 pacient gjithsej të shtrirë në nivel vendi, nga ta 30 janë në gjendje më të rëndë, që janë duke u trajtuar në reportet intenzive, qoftë në QKUK, qoftë në reportet intenzive spitaleve të përgjithshme, 6 nga ta janë në gjendje kritike, janë të intubuar, pra të kyçur në respirator, dhe 24 pacientët tjerë janë në metoden e asistimit të ventilimit mekanik të njohur si CPAP, ndërkohë që 360 pacienti kemi me oksigenoterapi të vazhdueshme. Pra gjendjen e kemi më stabile dhe ky numër është duke u sjellur rreth 2 muaj me radhë tani. Në fakt, ky numër është numri i cili ka rezultuar nga testimet, sepse ju nuk mund ta dini asnjëherë numrin e saktë të infektuarve, pasi këto pandemi në një numër të përqindjeve të rasteve të infektuara mund të kalojnë edhe pas simptome. Pra ne mund të supozojmë se mund kemi një numër më të madh të infektuarve për faktin që COVID-19-shi në disa raste mund të kalojë edhe pa simptome fare ose me simptome të lehta. Sidoqoftë, është një numër relativisht i madh i të testuarve deri më tani, që ka arritur shifrat afër 300.000 dhe institucionet përkatëse, në këtë rast Ministria e Shëndetësisë, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, i kanë përgjegjësinë dhe janë duke përcjellur me vëmendje situatën epidemiologjike në nivel të vendit. Zyrtarisht deri tani kemi 3 raste të konfirmuara me variantin e ri të virusit, nga 30 mostrat që janë dërguar më herët në Gjermani, ndërkohë që rastet e tjera të konfirmuara me këtë variant të ri të virusit nuk e kemi. Sa janë të rrezikshme variantet e reja të virusit, kjo është e vështirë të thuhet, por në përgjithësi RNA viruset, çfarë i takon edhe ky virus që shkakton COVID-19, nifen që permutacionet apo ndryshimet që mund të psojnë gjatë pasazhimit, pra gjatë kalimit nga njerëzit tek njerëzit e tjerë, dhe në përgjithësi në shumicën e rasteve këta virus, po shpresojmë që të ndodhë edhe me këtë virus, mund edhe të dobësojnë ose të humbin virulencën. Virulenca është aftësia e virusit për të shkaktuar smundje ose agresiviteti i virusit për të shkaktuar smundje. Është herët të thuhet ende nëse ka ndonjë një gjë të tillë, mirë po këtyre ditëve ne nuk kemi parë ashpërsim të smundjes në raport me muajt para prak. Po në fakt Kosova ka kohë që është një nga vendet me masat më të lira. Në fakt po thuaj se jemi duke jetuar në një situatë si kurse të kemi një situatë krejtësisht normale. Sidoqoftë ne duhet ta tërheqim vëmendjen që të kemi edhe me tutje, edhe vëmendjen kolektive, edhe vëmendjen individuale për respektim të masave anti-Covid. Ne ende kemi prezent virusin në Kosovë, ende virusi edhe në shtetet përreth, edhe në shtetet e tjera të Evropës është duke bërë dëme të mëdha, prandaj duhet të jemi të vëmendshëm dhe për asnjë moment mos tash përqendrojmë vëmendjen nga masat anti-Covid. Tani për tani përgjegjësia individuale duhet të jetë në nivelin e lartë ende, dhe po ashtu edhe përgjegjësia kolektive, sepse ne kemi obligime jo vetëm të ruajmë shëndetin ton individual, por të kujdesim edhe për shëndetin e të tjerëve. Çdo mos respektim i masave anti-Covid bart në vete rreziku në përhapjes në masë të madhe të virusit, dhe grumbullimet në masë të madhe, ato çfarë i kemi parë gjatë ditëve të kaluara, në mjekësi njihen si superspëndarës të infeksionit. Pra ka rrezik potencial që të ndikohet në përhapjen më të madhe të virusit, tash mbetet të shohim në ditët në vijim se si do të evoluojë më tutje pandemia. Po, kemi pasur raste, kemi pasur edhe raste që kanë qenë të shtrirë në spitalet tona, në përgjithësi kanë kaluar, themi kështu, në forma mesatarisht të lehta. Nuk mund të japim numrin e saktë se sa nga këta pacient për herë të dytë, mirë po ka raste edhe që në mënyrë
ambulantor ose në mënyrë shtëpiake pa pas nevojë të vinë në spital e kanë kaluar edhe herën e dytë këtë infeksion. Jo, unë nuk kam një datë të saktë për çështjen e vaksinave, është Ministria e Shëndetësisë e cila është në kontakt dhe është në përpjekje për të siguruar vaksinën. Mesazhi jonë vazhdon të mbetet i njëjtë, përderisa nuk kemi ende forma tjera të parandalimit të kësaj pandemie, ne do të vazhdojmë të mbajmë masken, do të vazhdojmë të kujdesim për higjienën tonë personale, sidomos për dezinfektimin e duarve dhe të shmangim grumbullimet e panevojshme me masë me njerëz.